Ligji i amnistisë penale hyri të mërkurën në fuqi, duke u dhënë mundësi kështu 1100 të dënuarve më burg që të përfitojnë. Në Durrës ishin në total 26 të dënuar që nënshkruan pa kohë më parë peticionin drejtuar kryeministrit Edi Rama dhe kryetares së parlamentit Lindita Nikolla për miratimin e ligjit të amnistisë penale. Nga kjo amnisti përfitojnë sot 1100 të dënuar, nga të cilët 700 do të lirohen në mënyrë të menjëhershme, 400 të tjerë përfitojnë ulje dënimi. Ndërkohë që pas miratimit të amendamentit të Gazmend Bardhit, po ashtu përfitojnë dhe ish zyrtar të lartë. Veprat penale që përfitojnë ulje dënimi nga kjo amnisti janë për korrupsion, korrupsion aktivi i funksioneve shtetërore, ushtrimi ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, refuzim për deklarim ose mos deklarim, shkelje e pabarazisë në tendera apo ankante publike, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, korrupsion pasiv i nënfundësve të huaj publik, korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose i të zgjedhurve vendor, korrupsion aktiv i dëshmitarit, i ekspertit ose përkthyesit dhe korrupsion aktiv i gjyqtarit, prokurorit dhe funksionarëve të tjerë të drejtësisë dhe pika pasuese të tij.